Në një kohë që policia ka përqendruar vëmendjen e saj tek sekuestrimi i pajisjeve muzikore apo mosrespektimit të orareve të lejuara përgjatë sezonit turistik, Vjedhjet nga ana tjetër po bëjnë kërdinë në Tiranë. Mesatarisht burime nga policia pohojnë se në metropolin shqiptar ndodhin më shumë se 4 vjedhje në ditë, ndërsa vetëm pak kohë më parë një i ri 31 vjeçar që u arrestua ishte autori 7 vjedhjeve të ndryshme që nga biçikletat e deri tek banesat. Kjo është një ngjarje vetëm 2 ditëve më parë në zonën e Astirit, ku dy të rinj duket që largohen pas një tentative vjedhjeje të mundshme në një biznes, ndërsa pas pak minutash duket që mbërrinë efektivet e policisë. Alarmi ka qenë shkak që hajdutët të largohen me vrap. Në po të njëjtën zonë, vetëm 2 javë më parë një i ri që lëviste me biçikletë vodhi rreth 40.000 euro në një këmbim valutor, fare pranë së njëjtit biznes që u tentua të vidhej. Por rastet e vjedhjeve apo dhe grabitjeve janë shtuar dukshëm përgjatë sezonit veror, kjo dhe për shkak të vëmendjes së shtuar të policisë ndaj bregdetit, por dhe zhurmave.